Përpunimi I mallrave në portin e Durrësit gjatë vitit 2021 ka një rritje të ndjeshme, duke arritur pothuajse në kufi të shfrytëzimit maksimal të kapaciteteve përpunuese që ofron në kushtet aktuale, atë të 5 milion tonë në vit. Referuar të dhënave zyrtare nga autoriteti portual Durrës, gjatë periudhës janar-dhjetor 2021, në këtë port janë përpunuar 4.438.611 tonë mallra, ose 9% më shumë se në 2019 përpara periudhës së pandemisë. Sipas të dhënave statistikore të APD-s, aktiviteti përpunues në të katër terminalet portuale është rritur krahasimisht me 2020, kur ishin të pranishme masat kufizuese anti-Covid, por edhe me të njëjtën periudhë të vitit 2019 dhe atë të 2018-s, që respektivisht kanë rezultuar në bilancat vjetore. Rritja e volumeve tregtare është pasqyruar dhe në rritjen e të ardhurave të APD-s, që për vitin kalendarik 2021 kanë arritur në mbi 2.794.828.618 lek, ose 48% më shumë se 2019 dhe 12% më shumë se 2020. Dërsa fitimi para tatimit është rritur me 26.55% krahasuar me 2020. Divizioni I financës konfirmon edhe rritjen e të ardhurave për metër katror me 434 lek për metër katror më shumë, duke nxjerrë në pa dhe mirë administrimin e sipërfaqeve portuale. Mirë administrimi I të ardhurave, likuiditeteve dhe shërbimeve janë disa prej indikatorëve që kanë ndikuar në këtë performancë financiare të një prej kompanive shtetërore më të mëdha në vend. Divizioni Financës dhe Administrimit në Autoritetin Portual Durrës bën të ditur se ndër faktorët kryesorë që kanë ndikuar janë politika tarifore të adaptuara me tregun rajonal europian, mirë administrimi I shërbimeve në terminalin e kontenierve, mirë menaxhimi I likuiditeteve ndërthur dhe me menaxhimin rigoroz të debitorëve duke siguruar një rritje të arkëtimeve, ulja e nivelit të humbjeve për shpenzime në ujë dhe energji për subjektet që operojnë në territorin APD-s, si dhe mirë administrimi të ardhurave përkundrejt shpenzimeve në lek dhe valutë.